1, 2, 3, 1, 2, 3, 3, 2, 1, check, check, my nigga, check, check, check. Ma vazhdo? Okej, vish të pak të mënoj. A jena goti? A jena goti? 3, 2, 1, ja! Për shëndetje, unë jam Don Xhoni, kjo është intervista ime për AfterParty në Luanës. Shtëpia e re. Rëmuja gji. Drejta. Disa jeshti. Qift, gjith. Gjumë në rëmë. E më varë, dyat. Lidhja për sosën. Dashuri e vërtet. Të mos ndëgjosh muzikë në do të kur. One million. Centimetrë më e gjallë. Një romanë së re. Unë e thamë shpesh. Single. Bashkëtes. Seks. Sport. Bus date. Video gjatë. Këto ishin përgjigjet e mia. Subscribe to the channel. Donjon, donjon, donjon. Keep on thirin, donjon.